11 gjëra që nuk duhet i bëni në Izrael. Izraeli është nga vendet më magjepse në botë, si geografikisht ashtu edhe kulturalisht. Vendlindja e tre feve kryesore, duke përfshirë judizmin, islamin dhe krishterimin, është bërë një destinacion kryesor udhëtimi, jo vetëm për turizmin fetar, por për këdo që dëshiron më shumë kontekst prapa sistemeve të besimit miliarda njerëzve në botë sot. Tani, për shkak të situatës komplekse kulturore, do të ketë disa gjëra që dëshironi të kushtoni vëmendje, ndërsa jeni duke u dëtuar për atje. Këtu janë 11 gjërat që nuk duhen bërë në Izrael. Në aventurën, a vazhdoni gjithmonë të kërkoni gjëra të reja dhe enigmë? Atëherë jeni në vendin e duhur. Abonohuni në kanalin tonë në YouTube duke klikuar butonin e kuq subscribe, dhe aty do të gjeni shumë histori interesante dhe të jashtëzakonshme, si dhe do të mbusheni plot energji pozitive. Ne do ta bëjmë më të zgjuar këtë univers bashkë. 1. Mos keni frikë të bëni pazare. Tani, kjo është veçanërisht e vërtet në qytetin e vjetër të Jeruzalemit, ku shitësit do të synojnë turistët me çmime jashtëzakonisht të larta, duke ditur se ata mund t'i paguajnë. Pra, pothuajse çdo çmim që u thon në treg është i hapur për negocim. Kam dëgjuar histori të njerëzve që bëjnë pazare për çmimet nga 50 cikla deri në 5. Kështu që mbani mend këtë, nëse doni të blini ndonjë gjë atje, bëni gjithmonë pazar. 2. Mos keni frikë nga ushtarët. Izraeli kërkon shërbimin e detyrueshëm ushtarak mbi moshën 18 vjeçare, si nga burrat ashtu edhe nga gratë. Rekrutimi zgjat vetëm 3 vjet për burrat dhe 2 vjet për gratë, gjë që është kryesisht për shkak të armiqësisë ndaj Izraelit nga shtetet përreth dhe nga luftrat e shumta që u zhvilluan kundër tij në mesin e viteve 1960-1970. Për shkak të këtyre dy faktorëve dhe sulmeve të izoluara që po kryhen edhe sot, do të shihni ushtar pothuajse kudo në Izrael, veçanërisht në Jeruzalem, edhe pse ka një mas parandaluese. Dhe për t'ju bërë të ndiheni më të sigurt, ndaj nuk duhet keni as pak frikë prej tyre, dhe shumë prej tyre do t'ju kërkojnë me mirësjellje për foto. 3. Mos u vishni në mënyrë të papërshtatshme. Tani, kjo është kryesisht për vendet fetare që do të vizitoni, ndërkohë që ndodheni në Jeruzalem. Këto vende diktojnë që burra dhe gratë të vishen në mënyrë modeste, duke mbuluar gjunjët dhe shpatullat e tyre. Në disa raste, mund ju kërkohet të vishni një jarmulke, ndryshe kipa, kapele vogël në formë rrethore, e cila do t'ju ofrohet, dhe grave mund t'ju ofrohet një shall, nëse veshja e tyre nuk është sipas kodit. 4. Mos fol për politikë. Tani, do të duket sikur po kundërshtoj veten time, sepse jam shumë dakord që të keni një bisedë politike me dikën në Izrael, por ajo që duat juve në dukje, është se biseda duhet jetë rreth jush, që të mësoni nga perspektiva e tyre, sepse gjëja më e keqe që mund të bëni, veçanërisht si Amerikan, është të tregoni atyre se çfarë mendoni se duhet të bëjnë, ose çfarë mendoni se duhet të ndodhë. Thjesht nuk ka kuptim. Ju jeni atje vetëm për të mësuar rreth këndvështrimit të tyre dhe asgjë tjetër. 5. Mos u mashtroni. Tani, unë zakonisht nuk rekomandoj guida turistike kur udhëtoni, sepse mendoj se ka të veçantën e saj të gjeni rrugën tuaj, dhe pse jo të gaboni gjatë rrugës. Për shkak të asaj se sa dërmuese mund të jetë historia, ju do të ecni më shumë gjatë udhëtimit nëse zgjidhni të shkoni me një udhëzues. Udhërrëfyesi turistik në Izrael, në fakt duhet të shkojë në shkollë për të paktën 2 vjet për të marrë licencën e tyre, kështu që ju duhet të vendosni gjithmonë një paraprakisht. Asnjëherë mos shkoni me dikë që ju afrohet në rrugë duke ju ofruar për të udhëhequr, dhe përfitoni që të jeni në gjendje të ndërveproni më shumë me vendasit. 6. Gjithmonë lini bakshish. Bakshishi në Izrael është shumë i ngjashëm me bakshishin në Shtetet e Bashkuara. Ustafi pritjes paguhet me një pagë më të ulët, me shpresën që ata t'i kthejnë ato para në bakshish. Pra, siç thuhet, sa herë që ani jashtë në Izrael, gjithmonë siguroni që të lini bakshish të paktën 10%, ku 15% është mesatarja dhe 20% nëse ishte shërbim mjaft i mirë. 7. Ditët përkujtimore. Këto janë ditë veçanta për kujtimin në Izrael, ku njerëzit caktojnë 24 orë për të kujtuar ushtarët e rënë dhe viktimat e terrorizmit. Ditët quhen Yom HaSakaram dhe Yom HaAtzmaut, dhe ndërsa data ndryshon pak nga viti në vit, zakonisht vendoset në prill. Më e rëndësishmja, do të ketë dy sirena, njëra në orën 20 dhe tjetra në orën 11 të mëngjesit të ardhshëm. Kur dëgjoni këto sirena,
është shumë e rëndësishme që ndaloni çdo gjë që jeni duke bërë dhe të qëndroni në eshtje. Do të shihni që gjithë vendi do të bëjë të njëjtën gjë. Kjo sepse ata përkujtojnë njerëzit që na bën të mundur që të jemi sot atje. 8. Mos përdorni Uber. Tani, kjo është e lehtë sepse Uber në fakt nuk ekziston në Izrael. Në vend të kësaj, ata përdorin një aplikacion të quajtur Get Taxi. Kjo do të jetë gjithmonë mënyra më e lirë dhe më e sigurt për të lëvizur rreth Izraelit. 9. Qëndroni në rrugë. Tani, kjo është veçanërisht e vërtet kur filloni të dilni jashtë qyteteve të mëdha. Dhe kjo sepse me kaq shumë luftra që janë zhvilluar në Izrael, ka ende fusha të ndryshme të minuara që nuk janë pastruar. Edhe sot, ka histori turistësh, ushtarësh apo civilësh që enden aksidentalisht atje ku nuk duhet jenë dhe hynë të lashe apo edhe vdesin. Tani në pjesën më të madhe nuk do të hasni këtë, por në rast se filloni të eksploroni, sigurohuni që të qëndroni në shtigjet e caktuara me të vërtet një hapësirë vogël. 10. Respektoni fenë e tyre. Për shkak se Izraeli është një vend kaq fetar, do takoni një numër ortodoks ndërsa jeni atje. Është e rëndësishme të respektohen traditat e tyre. Për shembull, hebrejt ortodoks nuk lejohen të prekin njerëzit e seksit të kundërt. Kjo do të thotë se nëse ata ndërojnë vendet me dikë ose largojnë nga ju, kjo nuk është për shkak se ata janë të pasjellshëm, është për shkak të besimeve të tyre. 11. Bëni kërkimet tuaja. Unë rekomandoj shumë që të bëni sa më shumë kërkime individuale që t'i dhe mundur për të shpresuar që të vizatoni tablon më të qartë se për çfarë bën fjalë ky vend. Kjo do të thotë të shikosh Izraelin nga perspektiva izraelite dhe palestineze dhe të mbledhësh sa më shumë informacion nga të dyja. Kjo do ta bëjë udhëtimin tuaj më kuptim plot dhe të mrekullueshëm. Një informacion bonus. Shqipëria është i vetmi vend në botë që mund të udhëtojë në Izrael pa viza. Çdo shtet tjetër ka procedura shumë të vështira për të marrë një vizë për në Izrael, ndërsa Shqipëria mund të udhëtojë lehtësisht pa viza. Kjo ishte gjithçka për sot. Dëgjojemi në videon tjetër.